Nëse do kisha krah, do isha e lirë. Kështu mendonte breshka e vogël teksa shihte lart në qiell, duke vëzhguar zogj që fluturonin lirshëm, të shkujdesur, duke ndjerë një dëshirë të thellë në zemër, një dëshirë që shumë prej nesh e njohin, dëshira për më shumë liri, për diçka që na mungon. Por në atë çast një zog i urtë i vogël që ndodhej pranë saj e pa në sy dhe i tha me butësi: "Liria nuk gjendet në krah, ajo jeton në mendjen tënde." Kaq e thjeshtë dhe megjithatë kaq e thellë kjo fjali, një e vërtetë që shpesh e harrojmë në rrëmujën e jetës së përditshme. Sa herë i ke thënë vetes se të duhet diçka më shumë për të qenë i lumtur, më shumë kohë, më shumë para, më shumë rini, më shumë forcë, më shumë krah, por ndoshta nuk është çështje e të pasurit më shumë. Ndoshta liria fillon atëherë kur ndalojmë së prituri për më shumë dhe fillojmë të pranojmë veten për atë që jemi. Sepse shpesh ajo që na pengon nuk është mungesa mundësive, por mënyra se si mendojmë. Është zëri i brendshëm që na thot se nuk jemi mjaftueshëm, që duhet të presim momentin e duhur, ditën perfekte, rastin ideal, edhe ndërkohë jeta kalon. Jemi të rrethuar nga mure që nuk ekzistojnë përveç se në imagjinatën tonë. Dhe për ta kuptuar këtë, le të marrim një shembull të vërtetë. Historia e Nik Vujčić, një njeri i lindur pa krah dhe pa këmbë, që sot frymëzon miliona njerëz nëpër botë. Ai nuk ishte krah në kuptimin e vërtetë të fjalës, por ai kishte një zemër të madhe dhe një mendje të lirë. Ai zgjodhi të mos ishte viktime e fatit të tij, por krijues i historisë së tij. Ai e kuptoi një të vërtetë që shumë prej nesh e harrojnë: liria nuk qëndron tek trupi, ajo jeton në shpirt, në guximin për të zgjedhur shpresën edhe kur gjithçka tjetër duket e humbur. Breshka e vogël nuk kishte krah, por ajo kishte këmbë, kishte guxim, kishte zemër, dhe kur filloi të ecë drejt ëndrrës së saj, ndonse ngadalë, ajo filloi të kuptonte diçka: nuk kishte nevojë të fluturonte për të qenë e lirë. Ajo ishte tashmë e lirë, që në momentin që zgjodhi të lëvizë përpara. Liria nuk është gjithmonë spektakolare, nuk është gjithmonë një udhëtim me avion apo një moment madhështor. Nganjëherë, një hap i vogël në drejtimin e duhur, një vendim për të mos u dorëzuar, një zgjidhje për të dashur veten edhe kur bota nuk të kupton. Mos e krahaso veten me zogj kur ti e bërë të ecësh në rrugë që ata nuk i shohin kurrë. Liria është të jetosh vetëm ashtu siç je, të mos krahasohesh me të tjerët, të mos matësh vlerën tënde me pasuritë, suksesin apo pamjen, sepse vlera jote nuk matet me krah, por me ëndrat që ke, me përpjekjet që bën, me dashurinë që jep. Ndoshta sot është dita që të mos presësh më për krah. Ndoshta është koha për të kuptuar që nuk e qenë kurrë i burgosur, përveç se në mendimet e tua. Zinxhirët më të fortë nuk janë prej hekuri, por prej frike dhe dyshimi. Bota sot është më e hapur se sa duket. Mundësitë janë më pranë se sa mendon, dhe fuqia për të ndryshuar jetën tënde nuk vjen nga jashtë, por nga brenda. Prandaj kujto breshkën, ajo që mendonte se nuk mund të ishte e lirë, derisa kuptoi se gjithçka që i duhej e kishte tashmë. Mos e kërko lirinë diku larg, mos prit që dikush tjetër të jap lejen për të jetuar jetën siç dëshiron. Zgjohu me një mendim të ri: nuk kam nevojë për krah që të jemi lirë. Më mjafton të zgjedh të ecë përpara me besim dhe dashuri për veten, sepse liria e vërtetë fillon me një mendim: të mos jesh më peng i vetvetes. Frika të mban peng, por jo sepse është më e fortë se ti. Ajo të mban peng sepse ti beson më shumë asaj se vetes. Ajo është si një hije, nuk ka trup, nuk ka peshë, por mund të arresojë gjithë jetën tënde nëse e lejon. Ajo të përshpërit gjëra që duken të vërteta, por në fakt janë zëra nga e kaluara, nga dështimet që si ke falur vetes, nga fjalët që të kanë lënduar dikur. Frika të thot: mos provo, do dështosh. Besimi të thot: edhe po dështove do mësosh. Frika të thot: nuk je mjaftueshëm. Besimi të kujton: je bërë nga diçka më e madhe se pasiguria jote. Sa jetë janë jetuar me zemër të dridhur, sa ëndra janë varrosur jo nga pamundësia, por nga frika për të provuar.
Frika nuk largohet kur plotësisht, por ti mëson të ecësh edhe kur ajo të shoqëron nga pas. Kur të ndjesh që po humb fuqinë, kujto këtë. Frika nuk është armiku yt, ajo është prova që je afër diçkaje me vlerë, sepse askush nuk trembet nga një rrugë që nuk të çon askund. Prandaj, mos prit që ajo të zhduket. Përqafoje, falenderou që të kujtosh se po rritesh dhe pastaj ec përpara. Historia e elefantit të lidhur me zinxhirin e padukshëm. Në një vend të largët, një njeri vizitoi një cirk. Ndërsa ecte mes kafshëve, ai u ndal përballë një elefanti të madh. Ishte një krijesë e fuqishme me trup të madh dhe me këmbë si shtylla, por çuditërisht ishte lidhur me një litar të hollë në këmbë, të lidhur në një trung të vogël që ai mund ta kishte thyer me një lëvizje të vetme. I habitur, njeriu pyeti trajnerin: "Pse ky elefant i madh nuk përpiqet të çlirohet? Ai mund ta shkëpus lehtësisht këtë litar." Trajneri u përgjigj: "Kur ishte i vogël, ne u lidhëm atë me këtë litar. Atëherë ai ishte shumë i vogël dhe i dobët për ta thyer. Ai u përpoq disa herë, por nuk ia doli. Që nga ajo ditë ai beson se nuk mund të çlirohet dhe nuk përpiqet kurrë. Kjo është fuqia dhe rreziku i mendimeve që nuk sfidohen kurrë. Ky elefant, edhe pse fizikisht është i lirë, është i burgosur nga një kujtim, nga një bindje e vjetër dhe ashtu si ai, ndonjëherë jetojmë të lidhur me mendime të vjetra që nuk kanë fuqi reale. Zinxhiri i vërtet nuk është litari, është kujtimi i dështimit. Sa herë ke menduar se nëse nuk mundesh, sepse dikur ti nuk munde, sa herë ke qëndruar në një vend, jo sepse je pafuqishëm, por sepse dikur të bindi se nuk je i mjaftueshëm. Por ti nuk je më ai që ishe, je rritur, je më i fortë, më i vetëdijshëm dhe mbi të gjitha ke mundësinë të provosh sërish. Kujto që kufit që ke, shumë prej tyre nuk ekzistojnë më. Ato janë thjesht gjurmë në mendjen tënde. Po ja që kur vjen e vërteta e madhe, në momentin që fillon të dyshosh në kufit e tu, ke nisur të çlirohesh, sepse çdo mendim që sfidon është një hap drejt lirisë. Nuk ka burg më të fortë se mendja, që nuk beson më në veten e saj. Por nuk ka fuqi më të madhe se një zemër që vendos të sfidoj veten, edhe një herë. Gruaja me një gotë ujë. Një ditë, një mësuese mbajti një gotë ujë para nxënësve të saj. Të gjithë menduan se ajo do të bënte pyetjen klasike: a është gjysmë plot apo gjysmë bosh? Por ajo buzëqeshit dhe tha: "Sa mendoni se peshon kjo gotë ujë?" Dikush tha 100 gram, tjetri 200, një tjetër tha 300. Ajo tha: "Pesha e saktë nuk ka shumë rëndësi. Ajo që ka rëndësi është sa gjatë e mbaj. Nëse e mbaj për 1 minutë, nuk ndjej asgjë. Nëse e mbaj për 1 orë, më dhëmb krahu. Por nëse e mbaj gjithë ditën, krahu më mpihet dhe fillon të më paralizojë. Dhe e vetmja gjë që ka ndryshuar është koha që e mbaj, asgjë më shumë." E njëjta gjë ndodh me shqetësimet, frikrat dhe mendimet negative. Nëse i mbajmë për pak kohë, nuk të dëmtojnë, por sa më gjatë i mbash, aq më shumë të lodhin, të raskapitin, të paralizojnë. Mendimet nuk kanë peshë, derisa ti mbash për një jetë të tërë. Shpesh nuk është jeta ajo që na rrëzon, por mënyra se si e mbajmë mendjen tonë të mbërthyer pas gjërave që s'mund t'i ndryshojmë më. E kaluara nuk mund të ndryshohet, e ardhmja nuk mund të parashikohet me siguri, por ajo që ke në dorë është vendimi për të mos mbajtur më mendime që të rënojnë nga brenda. Liria e vërtet nuk është mungesa e hallëve, është aftësia për të mos i mbajtur me vete gjithmonë. Kjo histori prek një aspekt shumë të rëndësishëm të fuqisë së brendshme, çlirimin nga pesha mendore që shpesh na mban më shumë se sa çdo pengesë fizike. Këto 4 histori të shkurtra: historia e breshkës që donte të fluturonte, historia e nikut që ja doli edhe pse me pengesa fizike, historia e elefantit të lidhur pas pemës dhe historia e gotës së ujit, janë 4 histori që na bëjnë të nxjerrim mësime mbi jetën. Nëse ju pëlqeu kjo video, ju lutem t'i bëni share dhe
të abonoheni në kanalin ton, sepse kjo na motivon që të bëjmë të tjera video të tilla. Ju falenderojmë për kohën e qëndrimit tuaj.